Istigfari nuk i përngjason kthimit tek Zoti, por është një pjesë e kthimit. Që do të thotë, njeriu duhet t'i kthehet Allahut subhanahu wa taala në të gjitha rastet dhe në të gjitha gjendjet e tij. Dhe njëra prej metodave dhe njëra prej llojeve të kthimit tek Zoti kur krijesa kthehet tek krijuesi i tij është istighfari. Ç'është istighfari? Istighfari është kur njeriu kërkon falje nga Allahu subhanahu wa taala. Ne nuk mund të kërkojmë falje njëri tjetrit për gjërat që i futen te kompetencat e Zotit. Ne mund t'i kërkojmë falje njëri tjetrit kur i bëjmë zullum njëri tjetrit në formën e halallikut, ma bëj halal, mundohem domethënë që të dëm shpërblej për zullumin që u bë kështu me radhë. Por në gabimet, në gjunahet, në mëkatet që lidhen drejt për drejt, domethënë përveç halallikut që ka me krijesat, ato që lidhen me Allahun subhanahu wa taala, njeriu duhet t'i kërkojë për të gjitha gabimet, për të gjitha gjunat, mëkatet e tij, t'i kërkojë falje Allahut subhanahu wa taala. Ky njeri, nëse i kërkon falje Zotit, atëherë tregon që është besimtar, sepse ka shumë prej arrogantëve, shumë prej mendjemdhënëve, shumë prej atyre njerëzve të cilët dëshmojnë ose më themi pretendojnë se janë besimtar dhe janë musliman, bëjnë lloj-lloj mëkatesh, lloj-lloj gabimesh dhe nuk e kanë, domethënë, nuk janë të gatshëm që gjuha e tyre të nënshtrohet, qenia e tyre të nënshtrohet dhe të kërkoj të bëhet i thjesht, modest, i ulët, i përulur, ti përgjërohet Allahu subhanahu wa taala me kërkimin falje. Ashtu sikur njeriu kërkon prej Zotit lutje të ndryshme, i lutet atij që t'i jap, ashtu dhe duhet që ta falenderoj, ashtu dhe duhet t'i bëj istighfar, që do të thotë t'i kërkoj falje Allahut subhanahu wa taala. Jo më kot, Allahu i madhërisëm në Kur'anin familjar thot: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Dhe nxitoni, përshpejtoni në maghfiretin e Zotit, në faljen e Zotit.